Trofeu 26 marsi, që përkon me ditën e demokracisë në Kavaj, tashmë është aktiviteti i përvitshëm për Federatën Shqiptare të Ciklizmit. Kështu ka ndodhur edhe këtë vit, ndërsa skuadrat pjesëmarrëse janë pritur në ritmet e bandës frymërore të Kavajës. Të gjithë të pranishmit janë përshëndetur nga nënkryetarja e Bashkisë së Kavajës Valbona Mustafa, si dhe nga presidenti i Federatës Shqiptare të Ciklizmit Skënder Anxhaku dhe ai i Kosovës Avni Nuha. E më pas, deri në daljet e Kavajës është bërë një gardë demonstrative, pas së cilës ka ardhur dhe starti zyrtar. Për kadetët është pedaluar në itinerarin Bashkia Kavajës, Kthesa e Spilles, Luzi Vogël, Xhabjak, rreth rrotullimi i Gocës së Madhe, Luzi Madh, Luzi Vogël, Bashkia Kavajë gjatë 45.9 km. Kurse për të rit, Elit dhe Ujë 3 në të njëjtin itinerar, por duke shtuar dhe katër xhiro, ndërsa gjatësia e garës ishte 110.9 km. Hera e erës ka shpërthime të vogla, ndonëse në pjesën më të madhe është pedaluar në grup. Goditja fundit ka ardhur pranë finishit, ndërsa për kadet ka triumfuar Jonit Gjoga i Partizanit, kurse për Elit dhe Ujë 3 ishte Luka Sule i Klotenburg i Tiranës dhe për të ri Henri Hysa i Teutës. Ndërkohë për femra ishte Marcela Luzi e Teutës. Menjëherë pas garës, për Radio Televizionin Shqiptar, Jonit Gjoga dhe Luka Sule i Klotenburg kanë treguar emocionet e tyre. Nuk isha shumë e vështirë. Ishte e mesatare 30 km, besoj. Apo jo, 30 km. Për mua unë jam fillestar. Është java e kam një muaj që bëj stërvitje. Edhe kjo është gara e tretë që bëj. Po, ishte shumë e vështirë sot. Kishte rival shumë mirë, edhe ka Kosovo edhe Makatonia, po kishte shoku ka Tirana, ekipin i saj edhe bëllën i taktik shumë mirë. Po edhe fitova. Ndërkohë, Gjoka është vetëm 3 muaj ciklist. Një ciklist që edhe gjatë garës gjen mundësinë të këndojë, jo vetëm si motivim për veten, por edhe për të tjerët. E bicikleta për të është adrenalinë. Shumë bukur, shumë sport i bukur, plot adrenalinë, shumë sport i vështirë po ashtu, se do shumë përkushtim, do shumë kohë. Dhe... Luka Sule i Klotenburg tregon se do të vazhdojë përgatitjet në Danimark, për të qenë më pas në turin e Shqipërisë me 22 deri me 26 maj. Të bëllë 6 kartë në april në Danimark, me dhe elite në Danimark, po. Presidenti Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Skënder Anxhaku, në përfundim të garës ka vlerësuar cilësinë e aktivitetit, sikur se kishe parashikuar dhe dy javë më parë në Elbason. Ai që fitoi, ai që ciklist që garon në Danimark, ka vlera si sportist, po ishin dhe sportistat e tjerë në resht në basatia. Më bëhet qefi që shikoj dhe ekipin e Kosovës që ka njëri ngritje, aq më tepër për afërsisë dhe Maqedonësit, por neve syti kemi ke grupi që kemi grupin e trivet që të vi problemi zinxhir si që është Elita, Ujë së Treshit dhe Trit. Madje një garë tillë ishte e vlefshme edhe për presidentin e Federatës së Ciklizmit të Kosovës, Avni Nuha. Unë si Federatë e Ciklizmit të Kosovës dhe së bashku me presidentin Anxhaku duhet të punojmë më shumë, të gjejmë ciklist dhe të punojmë dhe të masovizohet sa më shumë. Unë uroj qytetin e Kavajës dhe Federatën e Ciklizmit Shqiptar që kanë bërë një organizim të jashtëzakonshëm, një siguri e jashtëzakonshme policisë Kosovës dhe të Shqipërisë. Ndërkohë, si Anxhaku ashtu dhe Nuha kanë premtuar se bashkëpunimi mes dy federatave do të vazhdojë të jetë i fortë me aktivitete të përbashkëta. Mendojmë që do të vazhdojë jashtëzakonisht mirë siç rika filluar që nga muaji janar dhe këta fillojnë në Maqedoni një aktivitet që besoj që dhe ekipi jonë kombëtar të shkojë atje se ne përgatitemi për 22 majnë, si që dini dhe ju, kjo është gjiro e Shqipërisë, dhe me ndojnë këtë cilësia do rritët nga momentin moment, se erdi dhe koha që ngropi që sportistat mund të esin në rrugë, kështu që bashkëpunimi do jeti përbashkët. Ne veç kemi bo një marveshje me memorandumin të përbashkët, ku të gjitha aktivitetet që janë brenda Kosovës dhe në Shqipëri do të jenë të përbashkëta dhe unë i mirëpresim si gjithmonë miqtë tonë vëllezërit tonë nga Shqipëria dhe ashtu ne jemi këtu të miqësorë dhe gjithmonë jemi të kënaqur me mikpritjen e Federatës Shqiptare. Kështu ciklisti shqiptar ul sipas në aktivitetit të 26 marsit në Kavaj për të menduar të tjerë veprimtari në të gjitha kategoritë e dy rrotakëve shqiptar.